Ndërkohë që kemi zhvillime të tjera, është arrestuar një efektiv policie me një sasi kokainë ditën e sotme. Arrestimi është bërë në rrugën e Kosovarëve, në kryqëzimin e rrugës së Kosovarëve në kryeqytet. Bashkë me të janë arrestuar edhe dy persona të tjerë. Quhet Eleftherio Sullaj, efektivi policisë, është arrestuar Mikel Zhegu dhe Ris Tafa. Po ashtu bashkë me të, mëngjesin e sotëm në automjetin ku ata lëvizin është gjetur një sasi kokaine. Do të kem lidhje të drejtë për drejtë Ermal Vijën për të marrë më shumë detaje lidhur me këtë zhvillim, por do të flasim padyshim edhe për çështje të tjera që po ashtu janë duke u konsumuar. Ermal, të përshëndes. Atëherë, si erdhi arrestimi i Eleftherios Sullaj dhe dy personave të tjerë? Ishte kontroll i rastësishëm? Kishte të dhëna informacione? Në fakt ka qenë një hetim i prokurorisë posaçme që ka nisur pak muaj më parë, prej vitit 2020 në fakt, ku prokuroria ka mbajtur në vëzhgim një grup personash të cilët dyshohej se shpërndanin lëndë narkotike. Më pas, ditën e sotme, pas mbajtjes në vëzhgim të personave të cilët tashmë janë dhe arrestuar, kanë vënë në pranga Eleftherio Sullaj, i cili është një efektiv i komisariatit nr. 2, pasi në mjetin në cilin ky person lëvizte kishte edhe dy persona të tjerë të cilët tashmë edhe ata janë të arrestuar, bëhet fjalë për Mikel Zhegun dhe Lis Tafën. Nga kontrolli i ushtruar në mjetin e efektivit të policisë është gjendur dhe një sasi lëndë narkotike dhe për këtë është bërë dhe arrestimi në flagrancë i efektivit të policisë. Nga ajo që kanë mësuar në fakt, ka qenë prokuroria posaçme që ka nisur hetimet disa muaj më parë, ku ka mbajtur në vëzhgim persona të cilët dyshohej se shpërndanin lëndë narkotike, njëri prej cilëve ka qenë dhe me mas aresti. Bëhet fjalë për Erlis Tafën, personi i cili në momentin që është arrestuar duhet të qëndronte në fakt në banesë, por është gjetur në mjetin e efektivit Sullaj. Ky i fundit, Erlis Tafa, është personi i cili është arrestuar me errët për shpërndarje të lëndëve narkotike, por gjykata ka vendosur ndaj tij ndryshimin e masës sigurisë, nga ajo arresti me burg në arrest shtëpie. Në momentin që ky person duhet të qëndronte në masën e arrestit shtëpiak, është gjetur në makinën e efektivit Sullaj, brenda mjetit të cilit është gjetur edhe një sasi lëndë narkotike llojit kokainë, për të cilën edhe SPA ka kryer tashmë arrestimet. Për çfarë sasi e bëhet fjalë? Ka të thënë? Në fakt, sasia nuk është përcaktuar ende nga efektivët apo edhe nga oficerët e policisë gjyqësore, janë ende duke kryer veprime tjera, për shkak se në fakt edhe në njoftim të shpërndar përmendjet, prokuroria posaçme konfirmon që operacioni është ende në zhvillim, çka do thotë që ka dhe persona të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, përveç tre personave të arrestuar, mes të cilëve edhe efektivi i komisariatit nr. 2, është një operacion që është në zhvillim e sipër. Dyshimet janë që ka të ketë dhe persona të tjerë të përfshirë, po edhe sasia e lëndës narkotike të jetë më e madhe se ajo që është sekuestruar mëngjesin e sotëm, dhe për këtë policia apo dhe prokuroria posaçme është mjaftuar vetëm me një njoftim për shtyp dhe nuk ka dhënë detajet tjera. Ndërkohë, Ermal, duke u fokusuar tek një takim që zhvillohet aktualisht, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim, ka mbritur në SPAK ditën e sotme. Ka arsye të dhëna të kësaj vizite të zonjës Kim, që nuk është e para, duhet ta themi. Ka patur disa takime që prej kohës i ka ardhur si ambasadore këtu. Po, Jul, shpeshherë në fakt Yuri Kim ka vizituar prokurorinë e posaçme, ku disa herë ka zhvilluar takime qoftë me drejtuesin e prokurorisë posaçme, zotin Arben Kraja, po edhe pak ditë më parë me Altin Dumanin, që është shefi i krimit të organizuar në prokurorinë e posaçme. Në fakt ditën e sotme takimi ka përfunduar prej disa minutash, ku ambasadorja Yuri Kim është takuar me anëtarët e zgjedhur të byrosë kombëtare të hetimit, me anëtarët e rinj të byrosë kombëtare të hetimit. Bëhet fjalë për 28 oficerë të byrosë kombëtare të hetimit, të cilët kanë kaluar gjitha fazat e testit të BKS-së, dhe më pas janë përzgjedhur si anëtarë të byrosë kombëtare të hetimit. Në fakt pritet që të 28 personat që tashmë janë përzgjedhur, pritet që në ditën e vijim të, po themi, të organizojnë edhe fazën finale apo të zhvillojnë një test me oficerë dhe nga FBI apo FBI amerikane për të marrë, po themi, përfundimisht certifikatën si pjesë e byrosë kombëtare të hetimit. Kjo ka qenë në kuadër të këtij takimi. Në fakt ambasadorja Yuri Kim ka zhvilluar, po themi, ju ka dhënë mbështetje 28 anëtarëve të rinj të byrosë kombëtare të hetimit, e cila është, po themi, krau më i fuqishëm i prokurorisë së posaçme, pasi do të jenë pikërisht këta oficerë që do të jenë në terren, që do të kryejnë veprime hetimore dhe do të mbështesin prokurorinë e posaçme për të zhvilluar hetime të mëtejshme dhe për të zbardhur ngjarje të cilat apo edhe hetime të tjera që janë në dorë të këtyre personave. Në fakt byroja kombëtare e hetimit duhet të ketë në përbërje të saj 60 anëtar, por deri tani fazat e kualifikimit i kanë kaluar vetëm këta të 28.
në një njoftim në fakt të byrosë kombëtare të hetimit, njoftim që është shpërndar për media vetëm pak ditë më parë, është hapur sërish gara ku pritet që të rekrutohen dhe 32 antarë të rinj dhe për këtë në këtë garë në fakt kanë garuar rreth 600 persona, cilët pritet që të kalojnë gjitha fazat e testimit dhe më pas të bashkohen dhe 28 të tjerëve që ditën e sotme kanë zhvilluar një takim me ambasadoren Yuri Kim. Faleminderit edhe për këtë raportim. Ishte Ermal Via nga Prokuroria e Posaçme në këtë lidhje të drejtë për drejtë për këto dy zhvillime të fundit, pra arrestimi i efektivit policie dhe dy personave të tjerë mëngjesin e sotëm tek rruga e Kosovarëve me një sasi kokaine, njëri prej personave duhet ishte në arrest shtëpie ndërkaq, dhe vizitës së ambasadorës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, takimeve që zhvilloi sot në strukturën e posaçme antikorrupsion, por edhe në Biron Kombëtare të Hetimit me krerët e këtyre dy institucioneve dhe oficerët e përzgjedhur për plotësimin e kuadrit të Biros Kombëtare të Hetimit.